Mirë se erdhe tek mësimi 6. Nuk më besohet që kemi arritur në mësimin e fundit, sepse unë dua të vazhdoj. Kushte ju nuk doni? Në rregull, dua ta hap me këtë shkrim të jashtëzakonshëm. Ne po flasim për besimtarët. Cilat janë dy drejtimet që ne do të gjykojmë? Numër 1, përfshirja jonë në ndërtimin e mbretërisë dhe numër 2, përfshirja jonë ose mënyra se si ndërtojmë jetët individuale. Më lejoni t'ju tregoj diçka që lidhet me të dy, kjo është jashtëzakonshme. Por ai që mbjell dhe ai që ujit janë një. A nuk ju pëlqen puna në skuadër? Kjo gjë më gëzon. Nuk mendoj se kur nisa shërbimin 30 e ca vite më parë, ne nuk kishim këtë koncept, të qenit pjesë e një skuadre. Sot e kemi, dhe mua më pëlqen që jam pjesë e një skuadre. Mua më pëlqen skuadra jon tek Messenger International. Më pëlqen e gjithë skuadra jon dhe partnerët e lutjes, dhe partnerët financiar tek Messenger International. Por ai që mbjell dhe ai që ujit janë një. Dhe secili do të marrë shpërblimin e vet sipas mundit të tij. Kjo që shihni është një thënie mrekullueshme në fjalën e Perëndisë. A mund të thoni një amen për këtë? Si punojmë? Shikoni pak Romakëve kapitulli 12 vargu 6. Aty thot, edhe duke pasur dhunti të ndryshme sipas hirit që na u dha. Më pëlqen ky shkrim. Ne të gjithë kemi dhunti të ndryshme. Këto dhunti të ndryshme na ndihmojnë që të përmbushim thirrjen tonë që na ka caktuar Perëndia për të ndërtuar banesën e tij me porosi. Dua të them, e dini, unë kam patur dikur privilegjin të ndërtoja shtëpinë time. Mbaj mend që ishi ata punëtorët që vinin, nuk kontraktorët. Më besoni që isha i manitur. Dhe kur vinin zdrukthart dhe nisnin e bënin shkallë dhe ishin shumë të zotë në punimin e drurit. Unë thosha vetëm, wow. Dhe po kështu është edhe me Frymën e Shenjtë. Perëndia na ka dhënë dhunti të ndryshme që të mund të ndërtojmë banesën e tij me porosi. Dhe nëse i përmbahemi dhuntisë son, e dini, edhe personi më i mirë në tokë është, duhet ta riformuloj, personi më i mirë në kishë është ai që vepron me dhuntinë e dikujt tjetër. Personi më i lumtur në kishë është ai që mundohet të punojë me dhuntinë e tij, ose ne që punojmë me dhuntinë tonë. Pra dhe duke pasur dhunti të ndryshme sipas hirit që na u dha, shikoni fjalët kyçe, këtu janë hir dhe dhunti. E dini që fjala dhunti është cherries? Tani shumë nga kishat e shohin hirin si fali mëkatesh, një dhurat falas dhe shpëtim. Dhe kjo është 100% e saktë. Por cherries do të thotë po ashtu. Fuqia e Perëndisë në jetën tonë, që na jep aftësinë për të bërë atë që përndryshe nuk do ta bënim dot me forcat tona. E mbani mend që Pali tha, punova më shumë se të gjithë apostujt, por nuk punova unë, por hiri i Perëndisë në mua. Ai po thoshte, hiri më fuqizon që të mund të bëja më tepër, të kem më tepër fryt se të gjithë apostujt e tjerë. Atëherë, fjala e dytë është dhunti. Po të shihni këtë fjalë në greqisht, po të marrim fjalën cherries dhe të shtojmë 1 dhe 1 atë, çfarë na del? Fjala karizma. Kjo është dhuntia specifike e hirit që Perëndia e ka vendosur në jetën tonë, që na jep mundësinë të bëjmë atë për të cilën ne jemi krijuar. Për shembull, një nga karizmat e jetës sime është të shkruarit. Ju them të vërtetën, nuk kam qenë shkrimtar i madh derisa Perëndia më foli. Dhe sa për ju e dini që kjo quhet fjala e hirit të tij. E mbani mend që Pali tha se ju dorëzoi tek Perëndia dhe tek fjala e hirit të tij? Kur Perëndia më foli në 1991-shin më tha, "Bir, dua që të shkruash." Anglishtja ishte lënda ime më e dobët. Nëse isha përfaqet zez, në sat ka marr 3.7. Dua të them, kam takuar vetëm një tjetër që kishte më pak pikë se unë anglisht në sat. Dhe Perëndia më thot mua që të shkruaj, por kjo fjalë përmban karizmën që më jep aftësinë për ta bërë këtë. Dhe tani 19 libra më pas, thuajse 10 milion kopje që i kam shpërndarë në të gjithë botën në më shumë se 73 gjuhë, mund të them me sinqeritet që Zoti më dha në jetë dhuntinë të shkruarit. Tani dua t'ju them një nga dhuntitë që nuk është në jetën time, dhe kjo është të kënduarit. Sa herë që unë këndoj, familja ime angullin ulëret dhe më godet me gjëra. Djali im qesh, një tjetër dhunti është kërcimi. Familja ime qesh me mua kur mundohem të kërcej. Ata më thonë, nuk e rritëm. Nuk ishte një nga karizmat që më zhdën. E kuptoni? Pra, dhe duke pasur dhunti të ndryshme si pasirit që na u dha, le ti përdorim ato. Për çfarë ti përdorim? Për të ndërtuar banesën me porosi, apo jo? Shikoni pak e pare Pjetrit kapitulli 4 vargu 10. Aty thuhet, gjithsesi le ta vënë në shërbim të tjetrit dhuntin që ka marr. Pra kjo është fjala në greqisht karizma, por nuk do thot çdo pastor, nuk do thot çdo predikues, nuk do thot çdo apostull. Thot gjithsesi, nëse jeni të rilindur dhe jeni të mbushur me Frymën e Shenjtë, ju keni një dhunti apo disa të tilla në jetën tuaj. Çfarë janë këto dhunti? Ato janë aftësia e Perëndisë që nuk i bëni dot me fuqitë tuaja, që ju japin fuqinë për të ndërtuar banesën e tij të përjetshme. Pra le ta vëmë në shërbim të tjetrit. Mos e mbani kot. Perëndisë nuk i pëlqen kur se përdorni dhuntin tuaj, e kuptoni? Ajo që ju pengon të përdorni dhuntin tuaj është frika. Gjithsesi le ta vënë në shërbim të tjetrit dhuntin që ka marr si administrator të mirë. Kjo është një tjetër fjalë kyçe. Administratori është ai që menaxhon atë për sa i përket dikujt tjetër. Dhuntia e Perëndisë në jetën tuaj nuk është aftësia juaj, por aftësia e tij. Por ai ju ka lënë ta administroni. Ta zëm se po t'ju jep jasharën time me korrent. Por do t'ju them, unë nuk do t'jem për 6 muaj.
Përdore si të duash. Ju mund të vini në oborin tim dhe të mi prisni të gjitha pemët dhe të ambushni me trungje kudo dhe të ma bëni shumë keq oborin. Më besoni, do të mi jepni llogari kur të vini në shtëpi. Ose mund të thoni, do t'i pres të gjitha këto pemët dhe do t'i heq këto degët e padëshiruara. Dhe unë do të vinë në shtëpi dhe do të them, wow. Por ajo që dua të kuptoni është, edhe pse është shara ime me korrent, ju mund ta përdorni si të doni. Dua t'ju them, ka njerëz që u është dhënë dhuntia e komunikimit, këngës, ka njerëz që janë thirrur të drejtojnë miliona njerëz në praninë e Perëndisë. Por ata e kanë përdorur për qëllimet e Hollywoodit, për të regjistruar disje, për çejfet e tyre. Është djegur. Por dua që të fiksoni një gjë. Ju do të mund të zgjidhni si do ta përdorni atë dhunti. A do të ndërtoni mbretërinë, a do të ndërtoni jetën tuaj? A do të ndërtoni për të përjetshmen apo do të ndërtoni për të përkohshmen? Si administrator të mirë të hirit të shumëfarshëm të Perëndisë, që do të thotë të shumëmanshëm. Ka shumë dhunti të ndryshme në kishë dhe një nga bekimet më të mëdhaja që kam marr nga udhëzimet në të gjithë botën është që mund të shoh në të gjitha dhuntitë e ndryshme të mrekullueshme të jetëve të njerëzve. Jan vërtet manice. Po të shohësh mirë gjithë shtrirjen dhe pamjen e përgjithshme, mbetesh i manitur kushe atë që Zoti i ka dhënë njerëzve. E dini, mbaj mend herën e parë që predikova, pasi unë dhe Liza u martuam. Liza ishte ulur në radhën e parë. E dini që e kishte zënë gjumi top? 5 minuta pasi fillova predikimin dhe shoqja e saj e ngushtë, ulur pranë saj, po flinte aq mirë, sa që i pash që i rrodhën jarg nga goja. Dhe ja si shpuna. Unë nuk isha aftësinë për të folur, por kur Perëndia më tha, dua që të shkosh dhe të bësh pastori të rinjve në Orlando, Florida, mbaj mend që herën e parë që dola për të predikuar e gjithë turma u entuziazmua. Gruaja ime rinte ulur aty dhe më thoshte, mos na turpëro, të lutem, mos na turpëro. Unë dola përpara dhe të gjithë u ngritën në këmbë dhe bërtisnin e brohorisnin dhe unë pastaj i dhash mikrofonin pastorit dhe shkova dhe ula afër Lizës dhe po dridhesha. Dhe ajo më pa dhe tha, kush e ka pushtuar trupin e tim shoqi? Kjo dhunti erdhi. Dhe ajo dhunti më dha aftësinë për të bërë atë për të cilën jam thirrur. A e kuptoni këtë gjë? Kurse tani dua që të shikoni e Parë Korintësve kapitulli 4 vargu 2. Dhe tjetra që kërkohet, ja kërkesa vetme e një administratori. Ajo që kërkohet në administratorët është që secili të gjendet besnik. A nuk është e mrekullueshme kjo? Zoti tha, ju kam dhënë këto dhunti, por ka një kërkesë. Të jeni besnik, thoni të gjithë besnik. Në rregull, mirë. E kam bërë këtë me skuadra drejtuesish në të gjithë vendin, por le të nxjerrim në ekran vetëm fjalën besnik. I kam thënë, mirë, pra më jepni për kufizimet e fjalës besnik, dhe që të kursejmë kohë dhe me që disa nga antarët e skuadrës time janë këtu, ata i din përgjigjet. Ja se cilat janë përgjigjet më të shumta që kam marrë. Këmbgulës, i besueshëm, i besës, i besuar, i përkushtuar, i sinqert. Këto janë përgjigjet më të zakonshme që më kanë dhënë skuadrat e drejtuesve në gjithë Amerikën, kur u kam mësuar këtë ekipeve të tyre, kuptoni? Por ka një përkufizim të fjalës besnik që nuk e kam dëgjuar asnjëherë. Dhe është ky, shumë fishimi. Duhet t'i kujtoj shëmbëlltyrën e talentave dhe shëmbëlltyrën e minave. I mbani mend. Ishte një njeri që i dha administratorve të tij 5 talenta, 2 talenta dhe 1 talent. Nuk besoj se ishin talenta, besoj se ishin dhunti, karizma. Dhe ai u nis në një udhëtim të gjatë dhe pastaj u kthye. E mbani mend se çfarë bëri ai që kishte 5 talenta? Ai u fut punës dhe i shumëfishoi. Dhe kur u kthye padroni i tij, i dha 10 talenta. Ai me 2 talenta i shumëfishoi ato që i dhan dhe i ktheu 4 talenta. A e dini se cili ishte shpërblimi për këta të dy? Ishte i njëjtë. Të lumtë, shërbëtor i mirë dhe besnik. Ishte besnik. Vini re që Jezusi identifikon besnikrinë vetëm në një aspekt. Nuk kemi asgjë tjetër në shëmbëlltyrë. Nuk tha se ishte i besueshëm, i besës. Ai tha vetëm që shumë fishoi. Ishte besnik mbi pak gjëra. Unë do të vëm mbi shumë gjëra. Hyr në gëzimin e Zotit tënd. Në fakt janë të dyja vargjet për atë që nga 5 i bëri 10 dhe ai që nga 2 shëmbëlloi në 4. Po më ndiqni? Por kemi edhe atë që shkoi dhe groposi talentin e tij, dhuntin e tij. Dhe kur shkoi padroni, ai tha, pata frikë. Frika ju pengon që të përdorni talentin tuaj. E kuptoni? Unë kisha frikë, isha i trembur. Dhe ai nuk e kuptoi karakterin e padronit të tij. Ai tha, mendoja se ishte një njeri i ashpër. Zoti nuk është i ashpër. Apo talleni me mua? Ai është një atë që na inkurajon. Forca, forca, forca. Unë jam me ju, nuk jam kundër jush, jam me ju. Do të keni sukses. Ai është personi më optimist në jetën tuaj. I tillë është Zoti, kuptoni? Apo më ndiqni? Po, kurse tjetrit? Tjetrin a jeshe dhe i thot, shërbëtori i ligë dhe përtac. Pasta i thot, merë një talentin e ti dhe jepja një ati që ka 10. E kuptoni? A i që kishte 5, bëri 10 dhe përfundoj me 11. Dhe ati si mbetet gjë. Dhe një ditë kur po lutësha Perëndia më tha, a i ke mërë që unë nuk mendoj si socialist, kam më të e për mendësi kapitaliste. Perëndia socialist do t'ju kishte edhe në 3 secilit.
dhe pastaj dy besnikët do të kishin bërë 6 dhe Përtaci do të kishte qëndruar tek treshi. Dhe Perëndia Socialist do t'i kishte marrë një secilit nga ata që bën 6 dhe do t'i lindte me 5. Ato të dyja do t'i jepte atij që të gjithë të kishin 5. Perëndia nuk është socialist, por kapitalist në mendësinë e tij. Predikimi i Mirxhon, amen. Cili ishte urdhërimi i tij i parë për ne? Jeni të fryqëm dhe shumëzoni. Ai nuk po thoshte vetëm bëni fëmijë. Ai po thoshte gjithçka që po ju jap, ktheheni të shumëfishuar tek unë. Ndërtoje shtëpinë time me birr, a e kupton? Dhe unë do t'ju drejtoj dhe udhëzoj në këtë proces. Po si shumëfishojmë ne? Një nga mënyrat e para se si mund të shumëfishojmë, që nuk është më kryesorja, kjo është një nga mënyrat, është përmes dhënjes. Thoni të gjithë dhënja. Mirë, dua të dëgjoni se çfarë tha Jezusi. Jezusi tha: "Bëjini miqt për vete me mamonin e padrejt, me pasuri toksore pra, që kur të keni mungesë, pra kur të largoheni nga kjo tokë, miqë që keni zënë me pasuri toksore, t'ju pranojnë në banesat e përjetshme." Me fjalë të tjera ai po thotë, përdorni ato që keni në botë dhe transformoni për qëllimet e mbretërisë. Sepse kur i konvertoni burimet e botës për qëllimet e mbretërisë, kjo do të thotë që i keni bërë të përjetshme burimet tuaja. Sepse shikoni pak, e 2 Korintasve kapitulli 9 vargu 9 aty thuhet: "Ai shpërndau, ai ka dhënë, i ka përdorur burimet e tij për mbretërinë." U ka dhënë të varfërve, mos harroni që nuk janë vetëm të varfrit financiarisht, të varfrit janë ata që kanë nevojë për Perëndin. Drejtësia e tij mbetet në përjetësi. Pra me fjalë të tjera, duke i transferuar financat e tij për mbretërinë dhe duke bërë të mirë në jetët e njerëzve, ajo që ka bërë ai do të mbetet për jetë. Ja të shohim një sipërmarrës të zakonshëm. Ai punon shumë, ai fiton para dhe thotë, do t'i mbaj të gjitha këto para, do t'i rregulloj fëmijët e mi, do të rregulloj gruan time. Do t'ju tregoj një histori të vërtetë. Të gjithë e dinë se mua më pëlqen golfi. Nuk ka njerëz që s'e di këtë. Dhe një nga partnerët tan, ai e dinte se do të flisja tek qendra ëndra në Los Angeles. Dhe tha: "John, do të jesh shumë pranë Rivierës. A ke dëshirë të luash?" Dhe unë i thash: "O zot i madh, po." Dhe shkova të luaja në Rivierë. Ishte një ditë e shkëlqyer. Nuk po ja them rezultatin e merradh, por ishte ditë e mirë. Po isha 3 pikë më shumë pas 4 gropash dhe arrita të shënoja 70 pikë. Pra besoj se e kuptuat nëse dini të luani golf. Por gjithsesi, po ktheheshim në hotel me makinë dhe ai më tha: "A mund të të bëj një pyetje?" Ai di që shumë shpejt do të bëhem 50 vjeç. Dhe dua t'ju citoj fjalët e tij. Ai tha: "Jam bërë cop, kam një biznes prej 9 milion dollarësh. Gruaja ime është rregulluar, fëmijët i kam të rregulluar. Pse duhet të sfilitem në të 50-tat dhe të ndërtoj bizneset e mia deri në 35 milion?" I thash pyetje me vend, por më lejo të t'jap këtë përgjigje. Ta zëm se do të të them, un kam shkruar libra mjaftueshëm, gruan dhe fëmijët i kam të siguruar, jam në të 50-tat. Pse duhet të sfilitem me të shkruaj më tepër libra apo të udhëtoj e të hipi në avion e të predikoj njerëzve? Ai më pa dhe tha: "Kjo është e tmerrshme, nuk do toja të isha në vendin tënd kur dalësh para Jezusit." Un i thash: "Ti sapo më the po të njëjtën gjë. Problemi është se ti je shkëputur nga thirrja jote. Ti mendon se thirrja ime është thirrje drejt për drejt, kurse jotja është e shkëputur. Ti nuk e ke kuptuar se Perëndia të ka vendosur në botë jo vetëm që të jesh një dritë e fortë në tregun e punës, por që të grumbullosh burime që ne të vazhdojmë të shpërndajmë këtë ungjill." Ai më tha: "Wow." E mora 6 muaj më vonë. E quaj Scott. I thash: "Scott, si po kalon?" Ai më tha: "Ka 6 muaj që ato fjalë që më the më përndjekin çdo ditë." Unë i thash: "Po çfarë po bën?" Ai më tha: "Po bëhem cop që të ndërtoj bizneset e mia deri në 35 milion dollar që t'jap më tepër për mbretërinë." Kjo është ajo që duam të themi. Të gjithë jemi thirrur për të ndërtuar banesën me porositë të Perëndisë. Për këtë kam folur edhe në libër për sa i përket dhënjes. Por partneriteti është gjë e madhe, e dini? Pali tha: "Kur i jep një shërbimi, ti bësh partner." Të gjithë partnerët në Messenger International, secili prej tyre që na ka dhënë që të na ndihmojë të fitojmë njerëzit në të gjithë botën, ata do të marrin meritën për çdo shpirt që kemi fituar. Nga e di unë këtë gjë sepse Davidi tha: "Ata që më ndejnë prapa dhe ruajtën paime do të shpërblehen një lloj si ata që dolën në fush betejë. Ju do të bëheni vërtet pjesë e skuadrës. Kam para me anëtar të skuadrës të ulur këtu tani që kanë vite që janë partner financiar tanët. Ju do të merrni vërtet merit për çdo shpirt që unë e Liza kemi prekur bashkë me pjesën tjetër të skuadrës së Messenger International." Kjo është një gjë me rëndësi që gjendet tek Filipianëve kapitulli 4. Por këtë do t'ju tregojmë një herë tjetër, mund ta lexoni në libër. Mënyra e dytë se si mund të shumëfishohemi është me anë të shërbimit. Thoni të gjithë shërbimi. E dini? Një nga antarët e bordit tim ka në kishën e tij guvernatorin Hagbi. Është në kishën e tij. Pra, guvernatori Hagbi është në kishën e tij. Kuptoni? A mund t'ju them se guvernatori Hagbi punon te parkingu? Ai dëgjuat se çfarë thash? Ai drejton trafikun për hyrje në parking. Sepse ai e kupton, unë jam thirrur për të shërbyer. Kur unë nisa të shkoja në fillim në kishë, ai punonte në kafene. Pra ka kaluar nga kafeneja në parking. Mos më keq kuptoni,
ai është i thirrur në arenën politike të Shteteve të Bashkuara. Por ai e kupton, jam po ashtu i thirrur të shërbej në kishën time lokale. Jam po ashtu i thirrur të shërbej, dhe ja ku është një dritë shumë e fortë në të gjithë kombin, por po ashtu e nuk kupton se sa e rëndësishme është të shërbesh. Ai kuptuat këtë gjë? A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim videosh falas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhe, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Apo e kuptoni? E dini, unë kam besim të plot dhe thash dhe më parë, që njerëzit që shërbejnë në përshërbime do të shpërblehen për çdo shpirt që do të ndikojë. Nuk do të haroj kur një predikues shumë të madh i cili shërbente. Në fakt, O Roberts, në kohën kur O Roberts bënte takime shumë të mëdhaja, dhe në atë kohë ai kishte një pozicion në skuadër, dhe një mbrëmje ishte pas një perde dhe tha, unë mund të bëj këtë, unë mund të ngrihem dhe t'ju predikoj këtyre njerëzve. Dhe fryma e shenjtë i foli dhe i tha, nëse del atje tani dhe do t'ju predikosh atyre, nuk do të marrësh merit për asnjë shpirt. Po për shkak se po bën atë që të thash të bësh, po ri këtu në këmbë dhe po bën atë që duhet të bësh me këtë skuadër, për çdo person që do të fitohet sonte për mua, ti do të marrësh meritën e përjetshme. Ja sa e rëndësishëm është shërbimi. Apo më kuptoni? A mund t'ju them? Është shumë e rëndësishme që ne si kishtë të shërbejmë, sepse duhet t'ju them diçka. Nëse shihni Pietrin, ai po bën gjithë predikimin. Apostujt po bëjnë gjithë punën në 5 kapitujt e parë të librit të veprave. Por e dini se çfarë ndodhi? Shohim që besimtarët nisin të kuptojnë, hej, ne duhet të predikojmë po ashtu, sepse thuhet, ata predikuan në çdo shtëpi. Pastaj kalojmë te kapitulli tjetër, kapitulli 6, dhe ata nisën të caktonin njerëz që t'i shërbenin ushqimin ve jushave. Njëri prej tyre ishte Filipi dhe tjetri ishte Stefani. E dini çfarë thot Bibla? Pasi vun duart mbi ta dhe i caktuan që t'i shërbenin ushqimin ve jushave, sepse apostujt thanë ne duhet të përkushtohemi lutjes dhe fjalës Perëndisë, Bibla thot se numri i dishepujve në ato ditë nisi të shumëfishojë shumë. Më lejoni t'ju them diçka. Po të fitoj 10.000 veta për Zotin çdo muaj dhe bëj këtë në mënyrë të vazhdueshme, më duan 50.000 vite për të fituar të gjithë njerëzit e tokës, me kusht që në ato 50.000 vite askush të mos vdes dhe askush të mos lind. Por nëse kemi dy njerëz dhe secili fiton dy njerëz, bëhen 4 njerëz dhe secili nga ata të katërt fitojnë dy të tjerë e kështu vazhdon, duan 3.6 vite. Të parët quhen shtesë. Të dytët quhen shumë fishim i madh. Kjo ndodh kur ne zëm vendet tona të shërbimit. Dhe unë besoj se Perëndia vendosi qëllimisht këtë në librin e veprave, që ne të shohim se sa i rëndësishëm është pozicioni juaj i shërbimit. Askush nuk ju sheh. Dhe në fakt Bibla thot se pjesët e trupit që nuk duken janë më të vëra se pjesët që duken. Pse japim rëndësi podiumit? Pse? Pse japim rëndësi platformës? Kjo është pjesa që duket. A e kuptoni që Perëndia tha që pjesët që marrin më tepër vlerë, më tepër nder janë pjesët që nuk duken? Pra ne duhet të ripërtërihemi me këtë në mendje. Mënyra e tretë që të shumëfishojmë është përmes lutjes. Ne në Messenger International kemi partnerë lutje që luten. Më lejoni t'ju them diçka. Kjo është një gjë e vyer për mua. Kur shoh skuadrën time dhe ju them, "Ej, unë do të shkoj diku. Dua që ju të luteni." Ju nuk e dini se çfarë qetësie dhe ngushëllimi ndjej për brenda, sepse antarët tanë të skuadrës dinë të luten. Më pëlqen kur dikush vjen tek unë dhe më thot, "Unë lutem për ty çdo ditë." Ka raste kur e bëjnë në mënyrë sipërfaqësore, por ka raste kur u them, "Unë të besoj." Dhe këta janë ndër njerëzit më të vyer e më me vlerë në jetën time. Sepse dua t'ju them diçka. Mund të kesh gjithë paratë e botës, por po nuk patë lutje, haroje. Gjëja e fundit për të cilën dua t'ju flas është mënyra se si ndërtojmë jetë individuale. Pikë së pari, si ndërtojmë tonën, apo rritemi. Apo rriteni në Zotin. Kur ecni me dikë që është më i zgjuar se ju, ju rriteni. Kur ju ecni me Zotin, do të rriteni. Do të bëheni më të pjekur, do të bëheni më të mençur. E dini, unë mendoj se Davidi ishte i tillë. Kujto pak Davidin, Davidi jetonte në guva dhe shkretë të tjera, dhe në fund Zoti i çon disa njerëz, dhe njerëzit që Zoti i çon janë gjithë të pakënaqurit, por zhlind të lënduarit. Këta janë njerëzit që Zoti i çon Davidit. Por e dini se çfarë të marrnit? Që ai ndikoi tek ata, ata nuk ndikuan tek ai. Dhe ata u bën disa nga njerëzit më të njohur të gjithë atij brezi, sepse ndenjën me të urtin. Imagjinoni dot se çfarë ndodh me njerëzit kur ne ecim me Jezusin? Kur ne ecim me frymën e tij, ne bëhemi më të urtë. Ne mund të dallojmë nëse dikush po ecën vërtet me Jezusin, nëse është bërë më i perëndishëm. A është më i përulur? A ka më tepër vizion? A ka më tepër pasion? A u është shuar zjarri? Nëse u është shuar zjarri,
nuk po ecin me Jezusin. Është një ecje e përditshme. Duhet të gjesh kohë për të kaluar çaste në praninë e Tij. Kjo është për veten tuaj. Po ndikimi im tek njerëzit e tjerë, ne do të shpërblemi ose do të psojmë humbje për sa i përket ndikimit ton në jetët e të tjerëve. Kjo nuk është vetëm rezultati punës tonë, por po aq shumë edhe ecjes son personale. Mënyra se si jetonim dhe i trajtonim të tjerët dikur, mënyra si i shohim të tjerët motivon mënyrën si i trajtojmë ata. Ose i ndërtojmë ose i shkatërrojmë. Nëse i shohim njerëzit si më inferior, ashtu do t'i trajtojmë. S'do t'i japim rëndësi nevojave të tyre dhe do t'i kritikojmë ata. Nëse i vlerësojmë individët, ne do të kërkojmë të ndërtojmë dhe forcojmë jetët e tyre nga një zemër me dhemshuri. Nëse i shohim njerëzit si burime, atëherë do t'i përdorim ata aq më tepër kur dëshirat, nevojat dhe kërkesat marrin më tepër vlerë se njerëzit. Nëse e shohim individin si të krijuar sipas shëmbulltyrës së Perëndisë dhe tej mase të çmuar dhe me vlerë, atëherë motivi ynë do të jetë t'i bekojmë të tjerët. Dhe kur duket sikur do të heqim në kurrizin ton. Si i trajtojmë kamarierët në restorant? Si e trajtojmë shitësin në dyqan? Si i trajtojmë pjesëtarët e skuadrës tonë? Dhe se kam fjalën vetëm për veten si drejtues, e kam fjalën për anëtarët e skuadrës që trajtojnë të tjerë anëtar. Ai trajtojmë mirë, ai trajtojmë drejt edhe kur nuk është shefi. Si e trajtojmë bashkëshorten? Si i trajtojmë fëmijët tan? E dini, të gjitha këto kanë shumë rëndësi për Perëndin. Është një zonjë që ka shkruar një libër me titullin Intramuros. Ajo ka emrin Rebecca Ruther Springer. Ajo jetonte në vitet 1800 dhe ky është një nga librat më të lexuar në krishterim. Por punati i saj është ai që i bëri turneun e qellit. Dhe mua më pëlqen shumë ky libër, sepse tregon se si marrëdhëniet tona këtu në tokë do të forcohen më shumë në qell. Jo se atje do të themi nuk të njoh kush je. Ne të gjithë e njohim njëri tjetrin, jemi anëtarë të së njëjtës familje. Dhe marrëdhënia jonë në qell është më e ngushtë. Dhe kjo më pëlqen. Dhe kjo do të thotë që Aleku, Adisoni, Ostini, Ardreni do të jenë shumë të afërt. Ju të gjithë do të jeni të afërt me njëri tjetrin. Dhe ajo që më gëzon mua është se me që kam udhëtuar në gjithë botën, do të kem shumë shok të ngushtë në qell. Por gjithsesi, ai tha këtë, ai tha në libër. Këtë ja ka thënë kunati i saj, ai tha. Asikur të mund të kuptonin për sa kohë jemi ende vdekatar. Se ditë pas dite ne po ndërtojmë për përjetësinë. Sa ndryshe do të ishin jetët tona në shumë drejtime. Çdo fjalë but, çdo mendim bujarie, çdo vepër altruiste do të bëhet një kolon bukurie të përjetshme në jetën e përjetshme. Më kujtohet një miku im Mike. Jemi njohur me të Rockwell International. Isha inxhinier, kurse ai punonte si llogaritar për ta. Ne u bëm shok të ngushtë dhe Mike u merresh me taksat jashtë pune. Sigurimet mi bënte falas dikur. Një ditë ai iku nga Rockwell, edhe unë ika nga Rockwell dhe ju futa shërbimin të krishterë, ndërsa ai hapi firmën e tij të kontabilitetit. Që atëherë firma e tij e kontabilitetit ka me sa dëgjova herën e fundit 12.000 klient. Dhe e mora në telefon dhe i thash, Mike, sa prej tyre klientve u ke dhënë fjallën e Perëndis? Dhe i ma ktheu, John, besoj 90% të tyre. I thash, pra po thua se i ke dhënë fjallën e Perëndis më shumë se 10.000 klientve? I tha, po, absolutisht. A di se ka shumë pastor që nuk e kam bërë këtë gjë? E pyeta, sa vetë ke drejtuar të Zoti? A i më tha, o me qindra. E mbaj mend që ishim në telefon dhe më tha, javën e kaluar erdhi një kubanez që ishte shëruar plotësisht nga kanceri. Ai shkoi prapë te doktori. Ne po luteshim për të. Majku më fliste gjithnjë për një njeri me emrin Charlie që kishte ndikim të madh në jetën e tij. Dhe mora Majkun dhe i thash, Mike, ti gjithnjë më ke folur për këtë Charlie. Në fakt vajza e tij shkroi një artikull me titullin Njeriu më i madh që nuk e kam takuar ndonjëherë e ka emrin Charlie. Dhe i thash, Mike, më trego pak për këtë tipin me emrin Charlie. Dhe Majku nisi të qante në telefon, po qante me dënesë të madhe dhe më tha, John, 6 nga 9 tetot dhe xhaxhallarët e mi u futën në çmendin. Ai tha, edhe mama ime përfundoi në psikiatri. A i tha që të dy gjyshrit e mi u vran me armë nga burat të tjerë. A i tha, ky ishte fati im. Por a i përmëndi, mamaja nuk më mbante dot për shkak të gjitha të lasheve tona. Ndaj më qoj tek një familje, tek një roje të një fabrike letre. Dhe emri ati njeriu ishte Charlie. Dhe Charlie, për 7 vite, i mësoj Majkut për Jezusin. E qoj në kish çdo të djel. Dhe vazhdoj ta mësonte në rrugët e Zotit. A ishte një roje i thjesht baptist për këtë fabrik letre. Majku po qante në telefon dhe më thoshte, edhe unë do të kisha përfunduar në çmendin, edhe mua do të më kishin vrarë, po për shkak të asaj që Zoti bëri përmes Charlit, shikoja jetën time. Aty nisa të mendoja. Prit një minutë, ndikimi i Charlit, shiko se si ndikoi tek Majku. Majku ka ndikuar tek 10.000 klient, të cilëve u ka dhënë fjalën e Perëndis, por edhe ndikimi i Majkut në jetën time ka qenë shumë i thellë. Sa miliona vetë më ka lejuar Zoti të ndikoj.
A e kuptoni se sa miliona njerëz Charlie, roja një fabrike letre ka ndikuar? Për këtë arsye ndikimi personal është shumë i rëndësishëm. Do ta mbyll me këtë. Histori e vërtet. Do të flas për dy burra. Njeriu i parë quhet Max Yuk, me siguri se keni dëgjuar, vetëm nëse keni lexuar I prirur nga përjetësia. I dyti për të cilin do të flas quhet Jonathan Edwards. Sa për jush keni dëgjuar për Jonathan Edwards, një nga predikuesit më të mëdhenj në historinë e Amerikës. Max Yuk, ateist, ka bërë një jetë pa perëndi. Ai u martua me një vajzë ateiste dhe nga kjo lidhje 310 vdiqën në varfëri. 150 u bën kriminal, 7 vrasës, 100 ishin pianecë dhe më shumë se gjysmë grave ishin prostituta. 540 pasardësit e tij kushtuan shtetit 1 milion e një çerek dollar. Dhe kuptoni që këto ishin shumë para për atë kohë. Por lavdi Zotit, për çdo monedh ka dy anë. Ne kemi edhe rastin e një njeriu të madh të perëndisë në Amerikë, me emrin Jonathan Edwards. Ai ishte bashkohës I Max Yuk, por u martua me një vajzë besimtare. U bë një hetim për 1394 pasardësit e njohur të Jonathan Edwards, nga të cilët 13 u bën president kolegjesh, 65 profesor universitetesh, 3 senator të Shteteve të Bashkuara, 30 gjyqtar, 100 predikues dhe misionar, 60 shkrimtar me emër, njëri zëvendës presidenti Shteteve të Bashkuara, 80 u bën zyrtar me poste publike, 295 u diplomuan dhe disa prej tyre u bën guvernator shtetesh dhe predikues në vendet të huaja. Pasardësit e tij nuk I kushtuan shtetit as 100 dark të vetme. Pra, a e kuptoni se sa I rëndësishëm është ndikimi personal? Ndikimi më I madh që mund të kemi në jetën e dikujt është ta drejtojmë atë tek Jezusi. Shohim fjalët e urta kapitulli 11 vargu 30. Aty thuhet: Fryti I të drejtit është një dru I jetës, dhe ai që shtie në dorë shpirtrat është I urtë, sepse Perëndia, si një peshkatar njerëzish, I mbledh dhe I pranon ata në përjetësi. Më lejoni t'ju them diçka. Ne kemi mundësinë që të ndërtojmë banesën me porositë të Perëndisë, qoftë drejt për drejt përmes shërbimit apo përmes ndikimit tonë individual që kemi tek të tjerët. Unë mendoj se ne kemi një mundësi të jashtëzakonshme. Unë mendoj se ju jeni treguar të mençur që I dëgjuat këto mësime, që e lexuat këtë libër, që ta vini veten në të njëjtën linjë me Frymën e Shenjtë, e të ndërtoni banesën me porositë të Perëndisë, që me të vërtetë veprat e drejta dhe gjërat që ju bëni për Zotin me anë të forcës së Frymës së Shenjtë të qëndrojnë në përjetësi. E përjetësi, e përjetësi. Le të kënaqemi duke ndërtuar mbretërinë. Zoti ju bekoft. Ja se cila është ajo gjë që duam të theksojmë në këtë mësim të fundit. Pikë së pari, ju jeni thirrur për të bërë një ndryshim të rëndësishëm në këtë jetë. Perëndia ju ka dhënë dhunti. Ju takon juve të zgjidhni t'i përdorni ato dhunti si të dëshironi. Mund t'i përdorni për të ndërtuar mbretërinë ose mund t'i përdorni për të ndërtuar jetën tuaj personale. E para do t'i gjetë e tëra, kurse për të dytën ju do të shpërbleni përjetësisht. Për sa I përket ndikimit tuaj personal, mos harroni, njerëzit janë me vlerë. Ju mund të përpiqeni t'i trajtoni mirë njerëzit. Kjo do të zgjasë disa javë. Ju duhet të vlerësoni burrat, gratë dhe fëmijët në zemrat tuaj dhe të luteni, ja cila është detyra juaj. Të luteni që Perëndia t'ju tregojë juve vlerën që ka ai për njerëzit. Mos harroni, Zoti vdiq për njerëzit. Që Zoti t'ju tregojë juve atë vlerë, atë nder në zemrën tuaj drejt të tjerëve, siç e ka ai për ta. Dhe unë dua të lutem për ju në fund të I prirur nga përjetësia. Atë, në emër të Jezusit, të falenderoj për motrat dhe vëllezrit e mi që po na ndjekin tani. Ne jemi së bashku, ne po vim tek dhomat e fronit tënd, atë qellor. Unë të kërkoj që Zot jetët e tyre të nguliten fort në fjallën e përjetshme të Perëndisë. Unë të lutem Zot që t'japësh fuqinë që të jenë të bindur ndaj teje. Atë, unë të kujtoj premtimin tënd të beslidhjes, që ti po punon për të përmbushur në ne vullnetin dhe kënaqësinë tënde. Dhe unë të lutem që ta bësh këtë me motrat dhe vëllezrit e mi, dhe unë lutem që ata të marrin shpërblimin e plot, jo të pjesëshëm. Dhe unë lutem në emër të Jezusit. Unë lutem për forcën për të bindur. Unë lutem për një qëllim. Dhe unë kërkoj që dashuria dhe frika e Shenjtë e Perëndisë të ngulitet në zemrat tuaja. Unë lutem që prania e Zotit të gjallë të vijë tek ju tani. Dhe ashtu si Fryma e Perëndisë së gjallë që fuqizoi Jezusin që të përmbushte fatin e tij,
dhe unë lutem që ai t'ju fuqizoj juve që të përmbushni caktimin tuaj në këtë tokë. Në emër të Jezusit, ne lutemi. Amen. Unë ju dua shumë dhe ishte nder që ndava me ju i prirur nga përjetësia.